të shkolla? Sigurisht, do të flasim për bashkinë e Himarës, shkolla e cilat kanë nën 80 nxënës, shkolla me Mometo në Kuq. Megjithatë, janë bërë përpjekje dhe po bëhen përpjekjet në mënyrë tillë që kjo shkollë të vazhdojë të ofrojë shërbimin arsimor për gjithë nxënësit e komunitetit, ndërkohë që përsëri ka një rënje në bashkinë e Vlorës, për shembull për shkolla Faslidano, në shkolla e mesme në Llakatun, shkolla në Orikun apo shkolla Shaban dhe Miraj në Vlorë, të cilat po shikojnë të gjitha mundësitë dhe të gjitha hapësirat që mos të mbyllen, por t'i ofrojnë në mënyrë nëpërmjet krijimit të shkollave të mesme të bashkuara. Gjithmonë është një çështje që mbetet për të diskutuar dhe për të parë gjitha procedurat dhe hapat pas miratimit të projekt ligji të ri të arsimit. Në fakt, folëm për numrin e nxënësve, për sa i përket infrastrukturës, cilat janë shkollat të cilat kanë në fakt problematika dhe a është e parashikuar një restaurimi tyre apo ne jemi të vetëdijshëm që jo çdo gjë është në standardin më të lartë për të ofruar shërbimin arsimor. Megjithatë, ekzistojnë përpjekje nga më të ndryshmet, nga vetë stafi mësimor që është nëpër shkolla, nga mbështetjet nga strukturat përkatëse në bashkinë e Vlorës. Vlen të përmendet shkolla Muço Dela, e cila ka një rikonstruksion total këtë vit, njëkohësisht dhe të gjitha shërbimet si kurse disinfektimi apo ndërhyrje të vogla nga bashkia janë bërë në disa shkolla. Janë parashikuar në projekt buxhetin e bashkisë rikonstruksioni i disa prej shkollave brenda në qytet, sikurse mund të jetë 15 Tetori apo Avni Rustemi. Megjithatë, ne dëshirojmë përmendim që ka dhe disa shkolla që janë bërë përpjekje që të jenë funksionale, sikurse shkolla e Kërkovës, e cila ka nevojë për ndërhyrje të menjëhershme, por na është bërë me dije prej strukturave përkatëse në bashki që është parashikuar projekti përkatës për ta rikonstruktuar. Sa i përket reanalizimit, si po funksionon? Ka pasur problematika? Atëherë, reanalizimi është një proces që ka nisur që në përfundim, përpara përfundimit të vitit të mbarshëm shkollor, kur gjitha shkollat kanë dërguar lagjet dhe adresat, rrugët të cilat janë brenda reanalizimit të tyre. Megjithatë, ka pasur përjashtime në bazë të udhëzimit të nxjerrë nga ministria në mënyrë tillë për të mbështetur pikërisht ato familje që kanë nevojë për t'i çuar fëmijët, nëse kanë pasur më herët të fëmijët e tyre në një shkollë tjetër dhe kanë dëshirojnë të shkojnë dhe fëmijën tjetër, përsëri ato janë mbështetur nëpërmjet një kërkese që kanë dorëzuar në institucionin arsimor dhe më tej janë miratuar nga ZVA-ja. Apo nëse prindrit megjithëse nuk është në shkollën e rajonalizimit dhe nuk e regjistronin dot nëpërmjet IELBENIAS, por punonin pranë shkollës ose kishin gjyshri dhe të afërmit që t'i mbështesin për të marrë fëmijët, sigurisht kanë bërë një kërkesë e cila është miratuar më tej për zyrës arsimore dhe është përcjell pranë ministrisë për t'u regjistruar si nxënës. Jemi në nisje të vitit të ri shkollor, rrethuesha sa është numri i nxënësve që do t'ulen këtë vit shkollor në bankat e shkollave për qarkun e Vlorës? Sot në bankat e shkollës për bashkinë Vlorë Himar në rrugdison e ZVA-s tonë janë rreth 12.300 nxënës të cilët do t'ulen dhe do t'i nështrohet procesit mësimor për vitin 2022-2023. Për sa i përket regjistrimeve dhe nxënësve të cilët ulen për herë të parë në klasat e para dhe shkojnë për të parë në bankat e shkollës që kanë edhe vëmendjen më të madhe nga institucionet arsimore, janë rreth 880 nxënës. Flasim në shifra të përafërta, sigurisht, pasi ende nuk ka përfunduar i gjithë procesi i konfirmimit të nxënësve të cilët kanë pasur vështirësi në përregjistrimin nëpërmjet sistemit IELBENIA. Është një procedurë e cila ka gjitha hapat e saj të veprimit midis institucionit arsimor, ZVA-s dhe Ministrisë dhe AKSH-it njëkohësisht. Ndërkohë, për sa i përket nxënësve të cilët janë në klasën e 10 për herë të parë, janë rreth 617 nxënës, ku dominon arsimi publik krahasuar me atë arsimin privat. Kemi pasur në dinin tuaj nga viti që shkoi këtë vit, si është ka tendencë në rënje, në ngritje në numrin nxënësve? Sigurisht tendenca është në rënje për numrin e nxënësve, kjo shkon dhe në përlirje në numrit të përgjithshëm të lindjeve dhe të numrit popullsisë dhe sigurisht që prek edhe sistemin arsimor. Pra çfarë është për të vlerësuar SPAK-u për zyrën arsimore Vlorë Himar është që proporcionaliteti i stafit mësimor me atë që ka qenë një vit më para nuk ka pasur rënje, duke siguruar që të gjithë mësuesit vazhdojnë të jenë në sistemin arsimor. Sa i përket shkollave, kemi shkolla këtë vit që rrezikojnë të mbyllen, që kanë problematika të theksuara, qoftë për infrastrukturën, por qoftë edhe për numrin e nxënësve. Fatmirësisht këtë vit nuk rrezikon të mbyllet asnjë prej shkollave që ka qenë në vitin e mbarshëm akademik.
Megjithatë, vlen të theksohet që tendenca, sidomos në disa prej shkollave të zonave rurale, është në rënje dhe jemi duke pritur parashikimet e reja të projekt ligjit të arsimit para universitar në mënyrë të tillë që të krijohet mundësia që këto shkolla të vazhdojnë arsimit vazhdoj të ofrohet edhe në këto zona dhe në këto komunitete, por nëpërmjet ndërveprimit me shkolla të tjera të përafërta. Ka ndonjë risi ky vit i ri shkollor? Ka një sër risish në një sër aspekte që ofrojnë shërbimi arsimor para universitar, ku vlen të përmendet nisma bindje detyrat e shtëpisë, e cila përpos dy shkollave të mbarshme aplikohet edhe në dy shkolla të reja nëntëvjeçare, siç është shkolla Musa Çakëri dhe shkolla 15 Tetori. Njëkohësisht dy shkolla janë shndruar në qendra komunitare, sikurse shkolla Ismail Qemali dhe shkolla Ibrahim Kushta. Vlen të përmendet rritja e numrit të shërbimit psikosocial, punojësve të shërbimit psikosocial në bashkinë e Vlorës, cila do të ndihmojë për të patur një shërbim edhe më të mirë. Njëkohësisht, të gjithë fëmijët me aftësi ndryshe, të cilët kanë qenë në sistem pothuajse në pjesë masë më të madhe kanë dalë përpara komisionit multidisiplinar në mënyrë të tillë që me fillimin e vitit të ri shkollor, ata të kenë mësuesin e tyre mbështetës që në ditën e parë të shkollës. Thank you.